Për shëndetje sërish, do ndalemi tani në një zhvillim të fundit. Konstituimi i Këshillit Bashkiak të Shkodrës do të shoqërohet me protesta nga mbështetës Partisë Demokratike. Konstituimi i cili pritet të zhvillohet rreth orës 11, ishte parashikuar fillimisht në ambientet e Universitetit Luiz Gurakushi, por duket se sot ky vendim ka ndryshuar duke zhvendosur mbledhjen në bibliotekun e qytetit. Për më shumë ne lidhemi me gazetarin tonë në Shkodër, Senat Nikshiçi, për të marrë më shumë informacione se çfarë po ndodh atje. Senat, përshëndetje. Po, përshëndetje nga Shkodra. Si që ki thate dhe ju, tashmë në Shkodër ka nisur një protest nga opozita, Partia Demokratike, kundër konstituimit të Këshillit Bashkiak të Shkodrës që do jetë në ora 11 tek sala e bibliotekës së Universitetit Luiz Gurakushi. Në fakt, ishte parashikuar për të zhvilluar tek rektorati, por demokratët kanë patur reagime të shumta gjatë ditës së djeshme, por edhe më përpara, duke thënë se nuk duhet zhvillohet aty mbledhja, sepse ai vend është simbol i rezistencës dhe i qëndresës së shkodranëve dhe simbol i lirisë, duke kujtuar 2 prillin e vitit 1991, kur atje ka patur pra probleme dhe kanë mbetur 4 persona të vrarë dhe 10 të tjerë të plagosur dhe kanë kërkuar ndryshimin e vendit. Në fakt, kjo është marrë parasysh nga prefektura, cila ka ndryshuar vendin ku do të bëhet konstituimi. Ndërko që protestuesit janë mbledhur për para prefekturës së Shkodrës, që në ora 10, ashtu si që në fakt ishte parash, ka një numër të konsiderueshëm, do të thënë, protestuesve, ndërko që pranishëm janë kryetari i PD-së Shkodër, ish deputeti i PD-së të Shkodrës dhe ka ardhur edhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, zoti Gazmend Bardhi, është parë në Shkodër. Sot është i pranishëm për të marrë pjesë në këtë protest. Për momentin, protesta është e qetë, nuk ka probleme, ka disa thirrje kundër kryeministit Rama, ndërkohë që duhet pritur nëse protestuesit do të marshojnë drejt salës e bibliotekës të universitetit, ku edhe të bëhet konstituimi i Këshillit Bashkiak të ri të Shkodrës. Të donim të dinim në fakt se sa çfarë pritet të ndodhë gjatë konstituimit, do me thënë ka ndo informacion për marshim apo për çka tjetër? Gjatë konstituimit do të bëhet betimi i këshilltarëve të ri të Këshillit Bashkiak të Shkodrës, po ashtu do të zgjidhen antarët për Këshillin e Qarkut, ndërkohë që pika e tretë e rinjit ditës është blefshmëria e mandatit kryetarit të bashkisë. Por se çfarë do të thotë kjo pikë, ne duhet ta shohim, sepse në fakt Valtrin Pjete, që do të ishte personi që do të merrte bashkinë Shkodër, siç dihet tashmë ka vënë dorëheqjen dhe nuk ka një person tjetër pra për ta marrë detyrën dhe besoj që do të qëndrojnë detyrë kryetaria aktuale e bashkisë Voltana Ademi. Kjo është mundësia më potenciale. Ka dhe disa zgjidhje të tjera, por kjo është si mundësia më mundshme që Ademi të vazhdojë detyrë, duke qenë se nuk ka një kryetar tjetër pas dorëheqjes Pietrit për t'i dorëzuar detyrën. Domethënë aktualisht protestuesit ndodhen para prefekturës, por pritet që të zhvendosen drejt bibliotekës? Po, për momentin janë para prefekturës Qarku Shkodër, vazhdojnë të vinë edhe protestues të tjerë dhe besoj që në vazhdimësi mund të marshojnë drejt salës së bibliotekës së universitetit, duke qenë se nuk është edhe aq shumë larg nga vendi ku janë aktualisht protestuesit dhe gjithë bashkë besoj që do të shkojnë atje, do të marshojnë. E qartë. Faleminderit Senat për këtë lidhje direkte. Faleminderit. Ishim me gazetarin Senat Nikshiçi nga Shkodra, ndërkohë shkojmë në një hapësirë publicitare.